Mishum se mi Ramza Vav TV. Unë jam Ramza, lësër një një kësime në video tjetër. Vishë parë se mi janë një video të mësë harëni me bu subscribe channelin për më bëpë kisë Mav Family. Edhe follow me Instagram Hamza Bityqi 5, Hamza Underline Mav TV, Uvejt Underline Bityqi 7, edhe follow me Trabo Bityqi 2004. Linka të gjithë qëtive, mundi me gjithë poshtë në description. Jena një kësime në video tjetër, vetë sa kesh në qendrë të Shkupit, se që shikini po në për Instagram, në për TikTok, atë që ka ardhë a i Turkijës. Njëri prej Turkijës ka i vanë do tri, ka për korneta ta kulore, së da kulore, edhe këna shku bashkë me familjen, edhe se di një shka ka ndohë. Kështë që për me po video, më bërën një like video, me të regu që a ju ka përgjë video, subscribe channelin se në ofër për mri 6.000 subscribers, edhe shioj e një video. Ok, më përsa më lej e pot, shumë zba vite mirë. Kështë që më mërë me që më gjithë që kjo video, më sërën me vë like, share, subscribe, edhe shqipin e video në tjetër. Peace out!